Dhe fakti është që ata që sot po protestojnë, dhe këtu ka drejt veliaj, s'ke që thua, janë argita që ka atjatin dhe bashkëshortin në spak dhe nuk e njohin spakun, dhe dalin dhe protestojnë pse ky spaku që këta nuk njohin ka arrestuar disa ish drejtorë të veliaj. Më thënë, janë absurd dhe në koncept. E kupton? Pra, kanë probleme vetë, nuk njohin institucionet që i hetojnë, dhe thonë që këta kundërshtarët po hetohen nga disa institucionet që unë nuk i njohë. Të ka kanë ca kërstitje logike, disa absurde logike që bëhen qeshara. E dyta pastaj është pjesëmarrja. Fakti që aty shkon vetë me bie ish-kry ministri, shkon Ilir Meta, shkon gjithë rithemelimi, le të themi aty, dhe janë po aq njerëz sa që janë tek balkoni i doktorit, sërish tu ka një kërcitje. Kjo nuk do të thotë që mund mos ketë dhe ka pakënaqësi ndaj Edi Ramës, ndaj qeverisë, ndaj bashkisë, kështu me radhë. Është normale. Njerëzit nga natyra janë opozitarë se duam të kemi qytet më të pastër, qytet me rrugë më të mëdha, kështu me radhë. Është normale. Duam cilësi jetë më të mirë. Por këtu diferencohet nëse ti je ai i cili këtë pakënaqësi që ne kemi ndaj këtyre që qeverisin sot e kapitalizon dot në besim ndaj vetes apo jo. Dhe rezultati është që aty në atë protestë shkojnë vetëm organizatorët e protestave sot e 10 vjet. Adriana Kalaja, ai Lushaj e ku diun se çfarë. Pra janë vetëm organizatorë. Ata organizatorë nuk kanë mundur të marrin as njerëzit që marrin zakonisht për protesta. Pra pjesëmarrja, mesazhi dhe personat të cilët e organizojnë protestën e kanë bjerë dhe e kanë prishur protestën. Sikur të ishin aty 10 qytetarë të Tiranës, që të mos ishin këto fytyra dhe këto të shkuara, që të protestonin dhe të shprehnin indinjat ndaj bashkisë, do ishte më e logjikshme dhe do bënte më shumë sens se sa të shkoj aty Argita, Iliri e kështu me radhë. Pra, kjo është kërcitja e madhe. Këto i bëjnë nderë Jon Veliajt, fakti që i shkojnë këto lloj personazhesh poshtë dritares dhe ulërasin, i tregon njerëzve që prisni se nëse ka disa probleme me skuadra e Jon Veliajt, këtu poshtë kemi një skuadër e cila është e gjitha problem vete. Dhe i japin Jon Veliajt argumentin dorë që dali dhe me drejt i bëj fërtele me vetëm duke treguar fytyrat e tyre. Kjo është problemi i protestës, jo protesta me vete. Protesta duhet të ketë çdo ditë për çdo problematik në çdo qytet, në çdo lagje. Nuk është ky problemi, është e drejtë, është themeli i demokracisë. Por kush e organizon, tregon pastaj edhe për pjesëmarrjen dhe për gjitha çfarë pasoi. Po gjerë, edhe në fund të kësaj interviste, faleminderit shumë dhe kënaqësi që të kisha në studio live. Faleminderit. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit.